Kjo thellimi i këtyne përqarjeve ka ndodh kryesisht pas ardhjes e grupeve të qeverisë atëhershme, të cilët në një mënyrë ose në tjetrën janë përpjek për të kriju një ushtri paralele. Dhe dy ushtri për një qëllim... O flasim pas formimit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po, ushtria lirimtare ka një datë të themelimit, është themelu me 17 nëntor të vitit 94, publikisht ka dalë me komunikat, dhe si organizm ka funksionu dhe më herët. Ka pasë edhe grupe tjera, edhe të lidhuna me qeverin nga ato grupe që kanë ushtru në Shqipëri, por gradualisht janë bashku të gjithë në një ushtri. A kanë pasë atë Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme që kanë quajtë, kanë pasë oficerë të cilët kanë qenë të paguar me rroga, dhe kanë pasë i thartë e tyne edhe në Kosovë, të cilët një pjesë kanë qenë edhe të angazhuar në UÇK. Problemi për plasjeve të mëdha është bërë kur kanë fillu disa vrasje që janë bërë në Kosovë. Dhe unë nuk mund të akuzoj asken, por mediat e kanë trash shumë, i kanë fry shumë për qamjes, se, më thënë, kush do që është vrarë në Kosovë, mas lufte, i është faturu UÇK-s. Tani UÇK-ja është, hënë, është shu, ta themi, ashtu. Është demilitarizu edhe një... 12 qërëshorë në 99. Dhe nuk mund t'ja lesh fajt një organizatë që se ekzistën. Njerës, saktumë, që mund t'kenë qenë edhe pjestarë të UÇK-s, mund t'kenë ba krime. Por unë nuk e besoj dhe kur s'kom dhe gju që ka pas një orientim që të vritën kundërshtartë politikë nga UÇK-ja. Orientimi ka qenë lufta kundër Serbisë, kundër forcave të ushtarake dhe kundër forcave të cilat kanë qenë në shërbimet tyne, qofshin ato civile, qofshin ushtarake në Kosovë. Tash, për që ka pas, media mas luftës që kam punu për foqet zez, nuk është nëjë sekret. Shiko, unë për shemë, shiko, media ka një numëri madhë i mediave në Kosovë, po dhuj që në gjitha, ka pas vend për mu si njeri që une për vrasë ato, une kom vra këto. Edhe qenë për i matë atakumve në atëko. Edhe tani une kom hapë dhe procesu, sepse unë kom mujtë, me ashtu, ja kom tërhejsh vrejtjen njëherë, një rasi pronarit medjave, mos që është në Kosovë, masi është në barë marveshja, masi u formu këshilit transitor, mos e trashni, këte se është rëzik edhe për gazetarët, dhe së është situata si në Shqipëri, si në Kosovë, sepse të shtyrë, nuk e di, unë prapë po themë, dhe duhej një analizë dhe dhe duhej me pasë informata, sepse pa e shty një fuqi e caktume. Financiare? Financiare. Dhe pa koordinu dikush, dhe pa dhenë orientimet, ka të goditet dhe kush të goditet, nuk ishin ba ato, gjitha ato... O da ju të dyshoni që ka qenë edhe fushat e shërbimeve caktume, shërbimeve armiket Kosovës? Shiko, ka nëra prehe shërbimeve. Do shta dhe pavedije? Po pavedije, se unë nuk e besoj që të pak të një intelektualit e Kosovës edhe gazetarët e mirëfilt që binë prej e kësaj. Për shemull, në kom pas disa gjyqe dhe njeri që jo më dojnë gjyqe